diktatori Enver Hoxha, në një moment të caktuar të historisë postkomuniste, u vendos që nuk do të ishte më tek dëshmorët e kombit, aty ku ishte vendosur pranë nënës Shqipëri, por të shkonte tek të përjetshmit e përtejmë me një varë normal. Kështu që duhej zhvarosur. Tani ben, të sjell gjë në vëmendje kjo që unë sapo thash? Kam gjetur disa pamje, të cilat nga pikpamja e etikës janë çik të vështira, janë të rënda, po janë një ngjarje. Pra, mendoni për një moment, Enver Hoxha ishte një njeri i cili ishte futur në një varë të posaçëm, që trupi i tij të ruhej në mënyrë të posaçme, pra jo si të gjithë qenjet e jetueshme që vdesin, dekompozohen dhe bëhen skelet, por ai duhet ishte i pavdekshëm edhe në vdekshmërinë e tij. Arben Manej mëson në një moment që do të kishte një zhvarrim për t'u rivarosur tek njerëzit normal. E bëra mirë parantezën apo? Mirë shumë. Okej. Ka qenë ndoshta të futat mendime apo? Jo, jo, jo. Se është një ngjarje që ka lënë gjurmë padyshim në jetën time edhe profesionale. Ka qenë mos gaboj 3 maj 92-shit. Ka qenë mbrëmje kur marrin telefonat nga Gramos Pashko. Unë 16 vjeç. Edhe më thot, Ben, thot, sa për më njoftuan që do bëtë... Okej, okay. Ja po vi afër teje që mos jem shumë lartë që të bëjmë një koment me Benin nga... Okej, shikoni njerëz, mos e mendoni që kjo është një kufom, mendoni që kjo është një ngjarje historike në kuptimin e interpretimit që do të bëjmë tani. Ky njeri që shikoni në një arkivol është Enver Hoxha. Pra, njeriu për cilin ishin sakrifikuar me mira jetë gjatë diktaturës e tij, mbi 40 vjeçare në Shqipëri dhe ishte përfituruar apo jo Ben, që ky njerëz duhet vdiste, pra nuk duhet të humbej si fizik, pra duhet të ruajtur i plota. Kjo ishte ideja. Çfarë ndodhi tani me këtë gjë? Si pra, ky është momenti i zhvarrimit, ëh? Po, unë e kam parë nga afër këtë. Biles ka qenë moment shumë i rënd për shkak se punoi tërë natën. Si thash, ka qenë mbrëmje kur më njoftoi Gramos Pashko i ndjerëm, tha Ben, tha kështu, tha kam marrë lajmin që do bëhet zhvarrimi edhe i babait tim Josif Pashkos, po edhe Enver Hoxhës. Kështu që e ke lajm. Ka qenë një operacion i jashtëzakonshëm sekret. Atë punë dinte Sali Berisha, kryeministri Meksi. Sali Berisha ishte presidenti i Republikës aso kohë, po. Absolutisht. Kryetari i bashkisë Kelmendi më zgjoj, Sali Kelmendi. Sali Kelmendi, po. Shaqire Xhvelaj, diçka e tillë. Po ka qenë kryetari i bashkisë. Edhe, bravo, dhe ne kemi shkuar aty dhe kur kemi shkuar, imagina unë me mandin mes natës, mandi me ato aparat me... Qar, qar, si që kanë qenë aparatet atyre? Bokset atyre dhe sa në panë rojt, ne u të meruan edhe që janë këta. E kuptuan si duke që ne ishim ju kishit betë? Gazetarë, po, kishim ato të Associated Pressit, po nuk në lanë. Po, ku shë dinte Vareza? Nuk në lanë. Associated Press? Pas pritëm, aty ne shikonim nga larkë, shë drita projektora afer varit, ku ishte në vejtë, sepse problemi ishte që nuk përhapnim dot. Po hapin varin apo arkivolin? Nuk po hapin varin, sepse ishte betoni gjallë dhe poshtë dhe kishte ujë. Në momentin kur ne kemi parë, sepse arritëm të futeshim, dhe kur shapur kutia se janë pak pamje kështu makabre, unë vura e që trupi nuk ishte prishur shumë, që ditërish, madhi i pashtë edhe flokët, su pak... Ishte vërtet shumë e rëndë kështu si ngjarje. Për mua kishte mbaruar si lajm sepse unë arrita ta konfirmoja. Tani disa njerëz mund ta qortojnë, po pse duhet ta jepni këtë gjë, pse kështu? Tani në BBC do jepni këtë si lajm? Pra mund. Po çdo në BBC, ai ka qenë skup jerë fotografin po thua. Po pra fotografin. Fotografin nuk besoj se do ta jepni, nuk besoj. Domethën ne tani e thyem këtë normë apo. Po për hir të vërtetës. Okej, për hir të vërtetës, për hir të vërtetës.